Okej, okay, kalojm te profa. Po Ardisa, edhe për mu kom pozitive se me grekin këm pas rast më taku para se me hi këtu. Po? Jo në ditën e klipit, po në ditën që këna pas me hi. Edhe ma ka dhonë edhe adit mesajin që hin dhe vetja, hin aj që je njetën e përdiqme, originali edhe më ndohu, mu sil edhe më kun tankuen dhe vetja beso që kime dojnë ma mirë. Edhe qashtu këm hi e këm përmend që me kejt banor, qka këm pas qoft me deklaru para këtyne banorve, po? Gjithve, i din edhe Antigona dhe ti Ardis informacionet e mija, dhe më thonë jom kohën transparent 100% qoft me pjesën familjare, qoft me jetën teme private, gjithë qka u kohën autentike, originale, që kjo është identiteti jem, që kjo është Azem Zhilfiaj, po? Deri në fund që kjo kom u kohën se thjesht une jetë, kejt jetën temë se kom në It's My Home, po masit përfundon It's My Home e kom jetën ku e kom pasë aty. Se profu nxeve për komenteve që ti dhanë? Këtë desha me përmënd edhe unë, se këtu nuk po i përmënd, po pati shumë kundërshtime, si dhe mos me kërshmi. E kemi po edhe na, që nuk ke shumë i pajtimit me komentet që ti dhanë. Se tani po të regon vetëm anën pozitive që i pas ka prit me kënaqësinë më të madhe, po atë kundërshtime si përmënd. Po kërshmi paten do këshilla dhe greki që bënu maj gjallë, bënu ashtu, bënu jo, kështu. Jo, s'po flasë për këtë pjesën, po flasë për pjesën e perdës parasyve që tu ka... Tu ka paraqit. Unë realisht për pjesën me Juvin, po keni këshill pionës Kreshnikit, tha shpejtoj gjonat, thash unë ato që ka e këmë thunë në fillim, po? Më thunë e këmë deklaru edhe publikisht, po thash tash jemi në bisedim me siper, në shtjellim me siper, tash që shërjedhin gjonat, normal, kërkush nuk donë kur gjo, kur diqka është e një anshme. Tash, gjonat rjo dhe ndryshe, krejt është në regull. Pre t'ja apim një arë fjallën Antigonës. Prof, prof. Po? Nuk e di, për që tu përdu me të thonë, nuk e nevoj sa erë që t'jepët fjalla, me nga tregu që t'je vetë vetja dhe që ke ardhët e vetë vetja. Të gjitha të jam vetë vjetje. As njoni aty nuk është as me profesion aktor, as me profesion nej, që di unë, se qka, të gjitha të jam vetë vjetje. Një, e dyta, nëse keni strategji apo s'keni strategji, ajo ka murdzu mas javës dytë. Dove është artërdzu ajo strategji në javën e parë. Dove po i rdzu e tashë, dove ka mi urdzu në të ardhmen.